Prokuroria themelore në Prizren, Departamenti i Krimeve të Rënda, kanë ngritur akt akuzë kundër të pandehurit me inicialet AB, shtetas i Republikës së Shqipërisë, i cili gjendet në masën e paraburgimit nga data 10 dhjetor 2021, për shkak të dyshimit të bazuar mirë se ka kryer vepër penale, dhënja e rryshfetit. Sipas akt akuzës, i pandehuri me inicialet AB më datën 9 dhjetor 2021 në pikalimin kufitar të Vërmicës, kufiri Shqipëri Kosovë, në mënyrë të drejtë për drejtë ofron dhuratë të paarsyeshme apo përfitim tjetër personi zyrtar në mënyrë që ai person të veproj ose të mos veproj në pajtim me detyrën e tij zyrtare, ashtu që gjatë kalimit të pikës kufitare të Vërmicës, derisa ishte duke udhëtuar me automjetin Audi A4 me targa regjistrimi të Republikës së Shqipërisë, së bashku me dy pasagjer të tjerë i pandehuri në momentin kur afrohet për kontroll, duke ditur që nuk ka certifikat të vaksinimit në leje në qarkullimit të automjetit, i vendro së 3 kart moneda prej 10 euro, gjithsej 30 euro të cilat i a jep zyrtarit policor me inicialet AŠ. E në momentin kur zyrtari policor i vërin parat dhe e pyet se për çfar janë këto para, i pandehuri përgjigjet se parat i ka lënë për të, për respekt të ndaj tij dhe se nuk ka certifikat vaksinimi e asë test PCR për COVID-19, nëse ka mundësi që tu lejohet hyrja në Kosovë. Me këto veprime, i pandehuri me inicialet AB ka kryer vepër penale dhënja e rryshfetit. Sipas KPRK-s, prokurori çështjes me rastin e ngritjes së akt akuzës i ka propozuar gjykatës që pas mbajtjes së shqyrtimit të gjyqësor, administratimit të provave dhe vlerësimit të tyre, i pandehuri i lartë të cekur për veprën penale për të cilën akuzohet të shpallet fajtor dhe të dënohet sipas ligjit, thuhet në komunikatën e prokurorisë themelore.